Dita botërore e artit festohet çdo vit në 15 prill për të përkujtuar lindjen e Leonardo da Vinci-t, njeriu që në gjithçka që bënte, dinte të ishte një artist i vërtet. Arti zbulon pasurinë e shpirtit njerëzor, ndjenjës dhe aftësisë së komunikimit, shprehet muzikologu Pandi Bello. Vetëm arti mund të zbulojë këtë pasuri të madhe të shpirtit njerëzor, të gjerësisë të madhe të ndjenjës, të emocionit, të aftësisë së komunikimit etik dhe shpirtëror dhe emocional të njerëzve mbi bazën e cilës kanë lindur dhe veprat e mëdha të artit. Bello e cilëson Korçën si një ndër qendrat e vërteta të kulturës shqiptare. Ne jemi pranë shtëpisë së Vangjoshmios. Është i pari piktor në Shqipëri i cili ka hapur një ekspozitë, nuk ekzistonin të tilla gjëra, në vitin 1920. Ai kuptonte artin në plan internacional. E ndjente nevojën e madhe për të parë traditën e kulturës madhe të rilindjes dhe romantizmit italian dhe shkoi përsëri të vazhdoi studimet edhe në Itali. Disa prej veprave të piktorit të popullit Vangjoshmio, i cili renditet në mesin e piktorve më të mëdhenj të traditës shqiptare, nën kujdesin e së bijës Rozeta, ekspozohen në shtëpinë e Vangjushit, që njihet si Muzeu Vangjoshmio, ndërsa çdo vit në Korçë, si ndjekje e traditës së arteve figurative, zhvillohet kolonia e piktorve Ditët e Mios.